Fotografia e fundit, familia. Unë, para së martu, ju kom premtu fëmijëve që nuk do të emocionohem, sepse fatkeqësisht për ka natyra shumë lehtë më shpeton loti, edhe po mundona mos të shiqoj, po të flasë kështu. Sepse, vërtet, këtu... Nëse s'pëngon veç pak. Në këtë foto, në këto foto mungojnë disa prej personave më të dashur. Dhe normal që familia është mbi të gjitha. Prapë, unë fola për shëndetësi, për politikë, kretë, po mbështetja kryesore është në familje. Duke fillu prej familjes ku kam linë dhe jam rritë, për kraja e prindve, si do, tash nëse dojmë e shiku ka gjinja mashkullore, sepse ne ende jemi duke luftu që ta kemi mbështetje në samat madhit babalarve, vlëzërve, pastaj bashkëshortve, djemve, sepse ne si nëna duhet ta bëjmë këtë, ti edukojmë që ti përkrajnë motrat, nënat, gjithë vajzat dhe gratë në shoqëri. Dhe unë, si që e pata fatin, që të rritë në një familje që tri vajza kemi, jemi dhe një vla, që të përkrajemi shumë nga prind. Do të thotë, unë e kam, nënën e kam humbë jo shumë në moshtë, unë nëna ime ishte 74 vjeqare, kur është prej një pasujes një rëzimi ka ndru jetë, dhe për mu, kur nëna nuk plake, do të thotë, nëna asnjëherë nuk është e vjetër, dhe do të thotë, nënën e kom kërku edhe kur e kom humbë bashkëshortin, sepse do të thotë ti e kërkon prehjen të një prind që është shumë ma i vjetër, e ti e hubë dikën shumë ma të ri, sepse gjithë një është ajo që ti dëshiron të ngushluash pikrisht afer ati që të ka lindë dhe të ka rritë. Unë, fëmijët e mi e kanë hubë prindin shumë ma herë se sa unë. Do të thotë, vajza në moshën 15 vjeqare, djali 18 dhe nuk, do shta nuk kanë qenë qaqë dveqës si që kanë humë disa të tjerë. Dhe unë gjithë një njësë nga prej dikuj që shumë ma keqë ka. E ka u luftë une në familje në bashkëshortit, kemi dy kunata të jonë dveja pikrisht nga lufta, ku i kanë lënë fëmijët edhe shumë ma dveqër. Do me thonë, doktor Shpëtim Roba është njëri prej dhëndri i familjes dhe tjetëri është Emin Basha, të cilët i kanë lënë fëmijët në 5 vjeqarë, për shemë, në moshë. Dhe unë nuk isha, si me thënë, kur edhe fëmijët e mi ishin në moshë shumë dishme, nisë isha nga fakti që ka pasë edhe më keqë. E unë mendoj ma e keqë a kur një fëmijë e humë nënën, sidomos në kërë shumë i vogër. Unë vuaj për gjdo fëmijë që e ka humë qofë në lindja apo më vonë, sidomos nënën.